الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على ربنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين. Lavdrim primet i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë, ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pas në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe shumë të respektuar shiques, më lejoni t'ju përshëndes me një përshëndetje të ngrohtë islame, me një përshëndetje e cila sjell paqë dhe begatin këtë botë edhe në botën e amshushme. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatia dhe shpëtimi qofshin mbi të gjithë juve. Kudo që jeni dhe kudo që na të nderuar dhe shumë të respektuar shiques, pak në fillim do të tregoj se o vonesa është bon nga interneti, pak kishte problem, nuk u kyçke më një herë, e ashtu që shkoj disa minuta edhe u vonu. Edhe të përshëndes të gjithve, pasi që e kemi falen edhe namazin e jacis, po ashtu edhe taravin, e lusë Allahun Gjellëshanuhu këta adhurime që i bëjmë ti pranon, edhe ishala me shpërblime që i ka lartë madhërie e ti. Të nderuar dhe shumë të respektuar, sonte edhe ashtu e kum titulluar se komponenti i dytë i përbërjes së trupit është shpirti. Deri javën e kaluar dhe gjithë që folëm diçka për atë fizike që ishte, u munduam disa gjëra më kryesore që në nevojitë neve. Mirë po, kurse që kemi thonë se ki trupi jonë që e kemi edhe që e shohim ditë për dite, thamë se është i përbër prej di komponenteve kryesore. Allahu Gjellëshanuhu ashtu ka dasht edhe ka përcaktu që njeriu të jetë prej këtyne di komponenteve. Komponenti trup e pam vëllëzër, edhe sa prioritet i japim shumë dhe thote se trupit ton. Mirë po, nuk mund të mohojmë pasi që kemi edhe një komponent tjetër që është edhe shpirti. Shpirti është diçka e jashtë zakonshme vëllëzër, një krijesë e jashtë zakonshme. Shifni, une do të hi pakës më shkurt t'i komentoj këtë gjëra, pasi që të flasish për shpirtin,
ose po shkencëtar që janë marrë, filozofët që janë marrë, do thotë se me spjegimin e shpirtit unë nuk do të hi. Pasi që shumë kohë do të na merr, a unë do t'i përmendi vetëm disa prej atyre që janë marrë me çështjen e shpirtit. Ja ata filozof musliman në Islam kanë qenë, por edhe kemi disa konkluza të atyre njerëzve shkencëtar që nuk janë musliman, edhe ata kanë dhënë disa rezimeja ose përfundimisht disa gjëra për shpirt. Prej atyre filozofëve më i përmendur te ne që është edhe që e njohin njerëzit është Imam Gazali. Edhe ai ka hi edhe e ka shpjeguar do thotë se atë për fundimin e shpirtit se çka është. Unë thash nuk du të ndërhi shumë, pasi që ka shumë kohë, por do t'i ndaj ditabore. Edhe këta filozofët muslimon që kanë hinë, që kanë dhënë në rezime në shpirtit, disa përre thuajnë se është trup, disa kanë shku, për shemull, Fakhru Raziu, a i shkon nga ajo se thotë, nuk është turp, por është jo trup. Pi atyre muslimanve që është ma shumë që ka hinë këtë qështje e shpirtit, është Imam Gjauziu, edhe ka shumë libra, edhe autori shumë librave që ka hinë në rezimen dhe thotë se të trupit. A i thotë se parafërsisht deri 116 dëshmi për shpirtin. 116 dëshmi që ka parëndo dhe thote se sa shumë thell ka hi dhe e ka spjegu dhe thote se për shpirtin. Edhe 22 përgënjeshtrime ka bon apo vërejtje ka bon atin e njerëzve që janë marrë me shpirtin, edhe ai e konkluzon do thotë se shpirti është diçka si trupi që ne nuk e shohim. Por prej këtyre ka hi edhe do thotë se autori i mirënjohur Bosnjak Ahmed Hanxhiç, edhe ai ka hi do thotë se rreth çështje së shpirtit. Plus asaj Ibni Hazmi edhe ai ka hin këtë çështje e shpirtit, edhe shumë shumë të tjerë që kanë hi do thotë se ta tregojnë këtë çështje e shpirtit. Mirë po, unë do të hin ato që Allahu Gjellëshanu qka flet. Pasi që disa djetarë shkojnë të ajo thunë se kjo çështja e shpirtit është në kompetencat e Allahu Gjellëshan. Pasi që nuk kemi edhe dëshmin nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, por ata prosëri e kanë në Kur'anor ku Allahu Gjellëshan u thot Bismillahirrahmanirrahim, o jesëlune kani rruh, kulir rruh min emri rabbi, wama utitum min el ilmi illa kalila. Unë dhe pakës dhe ta komentoj këtë qështje në shpirtit, që neve që në nevojitet, edhe kjo është dhe thote se, ajo përfundimta, do fjaleve në botë, që i përmledhë dhe thote se Kurani famëlarë. Edhe atë thot Allahu Gjellëshanu i thot sallallahu aleyhi wasallam, do të pjesin ti
Pois. Kan pik ping alayhi salatu wassalam. Çfarë përgjigje u ka dhënë pejgamberi alayhi salatu wassalam? Shumë shkurt edhe shumë qartë. Qasjen që e ka bëhë dhe thote se pejgamberi alayhi salatu wassalam baza kuranore. Ka thërë, dhe të pjesë i për shqiri. Thua ju ti se çështja e shpirtit është në dijen, është në dijen e Allahut, është çështje që i takon vetëm krijuesit absolut. Nuk ju kam dhënë dije shumë, por pak. Kjo është diçka që Allahu Gjeleshanuhu në të regon. Edhe shumë bukur është definicion. Ashtë që thamë një është një kries e jasë zakonshme, vëllezër. E bartim trupin tonë e kemi. Se cili njeri e ka shpirti. Shpirt në të jenë të krijuar, vëllezër. Para se të krijohet njerëzia në mbarë në këtë botë, Allahu Gjeleshanu i ka kriju. Edhe ajo është a kriju si absoluti shpirti. Shpirt vetëm Allahu ja. Por e kemi me vete. Shpirti ka ardhë prej lartë. Kurse që thëmë për trupin fizik, krejt gjërët ka ardhën prej tokës. Kurse shpirti ka ardhën prej lartë. Dhe thote se direkt prej Allahu Gjeleshanu. Nuk ka ndërmjetësus diçka të shpirti. E kjo na tregon neve se Allahu Gjeleshanu ka një fuqi shumë të nuk është si një fuqi që ka dhe thote se sot të që i përmendin për shembull se superfuqit kanë dhe thote se fuqin e madhë. Jo, vëllezër. Allahu ka një fuqi që nuk mund ta ketë ndo një krijesë në këtë botë. Edhe kjo çështja e shpirtit është sekret të Allahu Gjeleshanu. Skimi më njohuri. Shqip shka tha Allahu, nuk ju kam dhënë dije shumë, por vetëm pak. Vetëm pak kemi dije. Që ta përmendim, dhe thote se vetëm ne që tregon se kemi ne, dhe thote se shpirt. Edhe atë, jemi të bindur se këtë çështje e kemi. Mirë po bashkohen. Trupi edhe shpirt. Kur trup, shpirti ka ardhë të trupi, e bëhet të lëvizë shumë. E kemi argumentit të Ademi alayhi salatu wa salam. Pasi që konstruksionin ja dha Allahu Gjellaluhu, shpirtin prapë përsëri Allahu Gjellaluhu ja dha. Mirë po, çka kanë të shpirti? Të shpirti dhe thote se, shif, kur i ka ardhën shpirti, ka ardhën prej kokës. Është transmitimi autentik i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur i ka ardhën nga koka. Edhe shpirti kur i ka ardhën nga koka, kur ka ardhë, me thonë, shpirti deri parafërsisht, deri te goja, Ademi alaihi salatu wasallam ka bërë teshtit. Ju e dini që ka dëtote se të shtit. Me lachet i kanë thonë Ademit Alehi Salatu Veselam, thuaj, Elhamdulillah. Edhe qka? Ademi Alehi Salatu Veselam thot, Elhamdulillah.
Pastaj Allahu Gjellëshanuhu qka i thot Jerhamu ke Allah, Allahu të më shiroft. Dhe thot e se këtë jenë krejt argumente autentike për nga meri aleyhi salatu selam. Mirë po, shpirtna që i ka kriju Allahu Gjellëshan është një bot e zeli, thunë që Allahu Gjellëshanuhu i ka kriju të gjitha shpirtnat prej Ademit aleyhi salatu selam e deri në shpirtin e fundit që do të vije njeriu i fundit në këtë zullësor, Allahu Gjellëshanuhu i ka kriju. Edhe ajo është një dije absolute. Është një fuqi absolute. Që ne nuk mund dim diçka. Allahu Gjellëshanuhu. Shif, në ato etapat e fëmis që rritet, dhe thote se embriologia që miret me embrionin e rritjes fetusit në barkun e nanës, shifni, edhe aty është shumë interesant, pak do t'hi, nuk do t'hi shumë, se thash, është shumë e gjërë, zbise flitet për shpirt. Shpirti, dhe thote se në barkun, në mitrën e nënës, dhe thote se vjen pas 4 muaj, ose si i themi me ne, pas 120 ditë. Normal, thash hadithi pejgamberit është do thotë spermatozoid 40 ditë, pastaj gjakin gjizur, pastaj do thotë se një cop mishi e pastaj thot vin melaqja edhe jep shpirtin me urdhrin e Allahu Gjellesha. Edhe kretë që thash para disa jave për shembull se shpirti kur vjen koha e shpirtit prapë përsëri melaqja e pitë Allahu Gjellesha. Dhe me thonë se kim apo stafat me lache për kriimin e foshnjës në mitrën e nanës. Edhe prej atër i vej dhe thote se shpirti. Shpirti atërës dhe thote se është periuda që duhet shkojnë deri te në dikundi edhe pak më përpara, dikundi edhe diçka më herët, mund të vijë dhe thotë se deri te lindja e foshnjës. Shikni vëllezër. Pasi që ki shpirt na ka ardhur, na ka dhënë dhuratë Allahu Xhaleshan. Këtë shpirt se ne shohim. Gjëra që i patëm dhe, i shiqojmë, e i shiqim mirë me sy të balët që i kemi. Mirë po, kjo është sekreti i Allah. Njeriu më duket se dhe pak e ceka. Njeriu si trup nuk ka vlerë. Edhe trupi i njeriu kur vin shpirti, si kur se thash dje, është mrekulli. Trupi i njeriu bashkë me shpirtin, është mrekulli. Këtë mrekulli, as kush në botë nuk mund të jetë përveç Allahu Gjellesha. Këtë mrekulli, kush mund t'a jetë përveç krijuesit absolut. E tash nuk duhen e shumë thellë dhe përtoj, por do t'i vetëm kërkimi tematikën e sotit që përbërja e trupit të njeriu do thotë se pa tjetër është të ketë shpirt. Por edhe ki shpirti ka afat, mos mendon dikush se nuk ka afat. Sikur se kitë trupion që ka afat deri një periud 60, 70, 80 vjetë pa marë parasysh, nuk e caktojmë,
Vem një ditë do thote se shpirti del prej trupit. A e kini pa kur del shpirti prej trupit do thote se njeriu sa vlerë ka. Trupi fizik. Por prap përsëri Islami e vlerëson edhe kufomën. Ja bën rregullat larja do thote se e trupit lutjet që bëhen. Krejt këtë gjoja do thote se çka mirën parasysh. Mirë po të shpirti nuk ka. Shpirti ashtu si ka artë e trupit, ashtu edhe e ka afatin e caktum deri sa të rije të ki trup. E tash, këtë shpirtin që na i ka dhonë neve Allahu Gjellëshanë. Tash do të him konkret shka është e tematika e kësaj. Kur Allahu Gjellëshanu hu na i dha shpirtin, për qieli ka arë. E, tash, trupit i tregum ne javën e kaluam edhe dje se ka ushqimin e vet. Ka ushqimin e vet. Ushqimi. Trupi i tregum ne se çfarë ushqime paska. Edhe ato detalisht i tregum. Shpirtin. Ashtu si që mendojsh ti që këti trupit fizik t'i apish krejt ushqimet fizike, atë mendë dë njëherë që qëfar ushqimi t'i apim në shpirti, nuk e shohim, por egziston. Atë ka shkundër mendë dë njëherë shumë se qëfar ushqimi t'i japim ne e shpirti. Kret, pak për afërsisht, keni një huri, nuk është pa huri njërëzija. Japim vlerën sa duhet. Më shumë prioritet i japim trupit fizik, se sa i shpirtrojë. Më tepër i japim rëndësi trupit fizik se sa i shpirtërorës. A ka nevojë që edhe shpirti të ushqehet, vëllezër? Se ajo edhe pa ushqimin tënd ekziston. Mirë po është i dobët. Paramendo ti trupit tënd nëse nuk i japish ushqim. A vjen deri te dobësimi i trupit? Me siguri po. Krejt bindeni se me dërtet nëse nuk i apim dhe thote se trupit atë ushimin dobësohet dhe thote se trupit. Valë, sa bëjmë përpjekje ne që trupit i apim krejt gjëra që duhet shpirtit si api. E dini shka kemi borë, vlezër? Do të ndjasoj pak për afërsisht. Qëfar ndjasimi? Ne shpirtin e ki fut në kafes. Tash do të kuptush se nuk është e drejt për drejt alegorike është. Tash ata njerëz që nuk japin shpirtit ushqimin që e ka prej qielli, këta njerëz e kanë fut do thotë se shpirtin kafes, si ku një bilbil mrenda në kafes jeton. Shka bona i bilbili në mrenda në kafes? A i vetëm cicëron.
ta bënë me dije se ma qëllë derën edhe dalë të ri i qedë në qëllin e lartë në borë. Gërkon rahati, gërkon edhe bilbili dalë prej kafezës tjetë rahat i qedë. Njëjtën gjënë e kemi edhe në sotës. Nëse ne nuk ja apim ushqimin shpirtin, është e sikur bilbilin kafes. Njëjtë. Me të fut ti në burg, me trup fizik, si do të duke ti bota në burg, apo jeta në burg, a do të mundohesh që çdo ditë ta gjejsh një modus që dalish prej burgu? Se nuk je i lirë. Pa mendo, vetëm kur do të futim në burg ta kujtosh se çka është jeta. E tash e ki radhën ta kontrollosh vetveten edhe ta analizosh. Ku e ke fut shpirtin? E ke fut janë burg, janë kafes. Edhe ai dënë të shlirohen. Dënë të lirë. Gërkon ushqimin e vetë. Do të haje. Do të pije. Mirë po ti, ja ke mbyllë derën. Ja ke mbyllë derën, bile nuk shkon edhe shushim dë njëherë dhe të otë se bilbili. Pse? Haron njeri. E shpirti, a e shqipni se cilës i japim më te për rëndësi i vlezër? A kujtojmë se sa ma te për që i japi më rëndësi vetëm asaj fizikë. Sot njerëzit me zi presin iftarin pas iftarin me njëherë të shkojnë të pinë makijatë. Një kafë. Para me ndo trupi e gërkon me njëherë makijatë. Por ka i dashur, kur i apish këti trupit pasi që çdo ditë me nxehtë presi shka, dvije koha e iftarit edhe ta pish një kafë. A e bësh këtë përpjekje që t'i apish edhe ushqimin e shpirtit dhe një kafe t'i apish? Por e di çka, si api më rëndësin e asaj shpirtrores. Pse nuk e shohim? Se nuk na flet neve, na thot, or ti e rif, or ti njeri, ti shkove e hongre iftarin, ushqimin e hongre, pive dhe thot e se kafen. Po pse mu nuk me jep kafe ose ushqim? Dun disa njerës për ta kuptu këtë, dhe thot e se Allahu ti jep fjalë, boj, shpirtit, edhe ti thot do thot e se këti njeri ju të ej mushke edhe mu. E këtë se ka bërë Allah. Por e ka bërë që ti me antë logikës ta mendojsh që trupin e ushqeve mundohu edhe qka ushqe edhe shpirti. Këtë gjëja kretit ti. Por bëhemi dhe thote se ndë njëherë të pak kujdeshëm. Me pit njëri unë dhe thote se a ke shpirë, po. A duhet të ushqehet e shpirti, ndë njëherë me ndonë dukush për shumë se nuk ka nevoj shpirti të ushqehet. Mëndimi ati është. Mirë po vla i dashur,
بيوم تيتوش تبيتون ده ونه نوك بدوت ها يا بوشيم ده ده تروبي تم كول يابي مدى نه وشيمي شفني نسه نوك يابي من جاسوفا باك بارس por edhe diçka tjetër është shumë me rëndësi. Duhet edhe trupi edhe shpirti të balancohen, vëllezër. Ta keni një do thotë se në këtë jetë. Para mendoni, dhe më thonë të kese një ekuilibër. Edhe trupi, edhe shpirti. Nëse ti je prioritetë më tepër trupit, a e ke balancu, a i ke dhën ekuilibër sa duhet dhe thote se të di komponenteve? Jo. Më tepër i ke dhën prioritet, apo rëndësi, apo ushqimet më tepër ta ja ke dhën trupit fik, kurse asaj që është shpirtërore, ndonjëherë. Ta shkurithush ndonjëherë. A është e libri i barabart? A është dhe thote se barabarsia e njëjt? Nuk është. Pse? Nuk ja ke dhën atë që ka nevoj dhe thote se shpirti. A shpirti është shumë i rëndësishëm. Edhe çka duhet për herë vëllëzër? Gjdoher, kur të ha mushqim, kur të ha mushqim, ta mendojmë edhe shpirtin. Ta mendojmë edhe shpirtin. Pasi që thamë ne se shpirti vjen nga qiell, ka dikush kuriozitet që ta ti se qëfar ushqimi t'i japë une dhe dhote se shpirti. Ka një shpirt që i përmendën tre loje shpirt është në kuroni familjar. Unë nuk do t'hi në ata. Nëse vinë radha, ndo një herë do t'i spjegojme. Vetëm temën ku është qëllimi i t'i muaj të shejtë të Ramazani. Kur ja apim do thote se gjdo gjë është hakun, duhet ja apim edhe hakun e shpirtit. Tash konkretisht do të hi do thote se te ushqimi i shpirtit me argument. Tham shpirti ka arë prej qiell. Gjdo gjë që kriju si absolut, që ka dhën urdhër të prejë, kërrit janë ushqimi i shpirtit. A këto i kemi kërrit në programin apo kushtetutën e Kuranit familjarit. Kërrit ushqimi i shpirtit i kemi në Kur'an. Çdo urdhër të prerë që thash, decit, jenë ushqimi i shpirti. Tash, ti konkretizojmë cilat mund të jenë ato ushqime që jenë sekrete edhe që shpirti ushqehet. Njëra prej atyre është që nuk është vetëm në Ramazan, është edhe jashtë Ramazan. Këtë dini kush është namazi?
Namazi është një adhurim shumë i madh. Edhe ushqim shumë i fort për shpirtin. Namazin e fakisht forma e faljes së namazit fizikisht me shpirt, me logjik, koncentrim mrenda namaz, ajo çka e ushqen atë shpirt. Vlezër dhe motra të nderuara, nuk do të flas për namazin. Është një adhurim shumë i madh. Një adhurim shumë i madh që nuk mund ta përshkruajmë vetëm me këto gjysë ore, se unë e kalova gjysë ore. Por atë shkak, vëllezër dhe motra të nderuara, ushqimi shumë i fort për shpirtin është namaz. Nuk do të thellohem dobit mirësit e namazit. Dëgjojni, flasin krejt do thotë se për namazin. Unë e çka thash? Ushqimi shumë i fort për trupin, për shpirtin. Sikur se njeriu i vjen logjik se çfarë ushqimi të haje sonte. Mirë, po e ka një ushqim preferuar. Para mendoni, kur e han atë ushqimin e preferuar, çka thot? Sot jam kënaq të hongër ushqim të preferuar. Shif, dhe thote se shkon ka ajo që atë ushqim që e preferon edhe e donë më tepër, nuk ngopet me atë ushqim trupi. E tash këtë ushqimin e preferuar që tham, trupin e njeriu, para mendoni se as ka nevojë edhe shpirti një ushqim të preferuar, sikur se pi që e kërkon. Cila ishte ajo? Namazi. Namazin si kshu forma e shohim. Si trup fizik namazin. Jo. Ne lëvizje që i bëjmë namaz, normal. Mirë, po namazin si trup fizik nuk e shohim. Çka bën? Çat namaz që e ke falën vllai i dashur dhe motër e nderuar. Çaj namazin. Direkt shkon te shpirti. Direkt shkon te shpirti. Para mendon. Këndit trupit fizik ja ke dhonë ushqimin, tash marrish edhe këtë namazin, ja apish dhe thote se çka shpirtit, ngopet edhe shpirti. Ti je shumë i fortë. Ti je shumë i fortë. Një gjë shumë me rëndësi më në fund do ta tregoj. Çka u bë? Ja dhaje. Pse? Se 5 kohë të namazit. Shifni. Bashkohën më të mirë të gjumi. Koha më e mirë e gjumit është në të kohën e agjimit o sabahit fegjër që i thyë në rabë. Është gjumi më i lezeqëm, më i këndshëm. Është në kohën e namazit të sabah. Para mendorë, vla i dashë, zgjohesh mëngjes, fale namazit. Nuk hi se si duhet falet namazit. Së më tepër të thellohesh, të
koncentrohesh në namaz, ti jesh i bindur se kënaqësinë trupore do ta ndijsh, por edhe ushqish trupin, shpirtin. Vllai dashur, kuptove çfarë? Mos ta numroj drekën, i qindin, akshomin dhe jacin. Ose do një namaz na file që falisht një tretën e natës. Ushqimi shumë i dobishëm për shpirtin është namazi. Si japim vlerë, si japim sa duhet, do thote se çka, sa duhet atë ushqim shpirtin. Çka kemi ushqim pas namazit, vëllezër? Se kërkoj falje për afërsisht mbi 40 minuta ka kalu. Nëse dum të ndërpresim, mirë është ndoshta ta lëm që të vazhdojmë edhe dhe një javë tjetër. Por edhe çka do ta tregoj, nëse ka nevojë mundet, për shembull ndoshta dikush ka pitje, do të mundohem edhe t'i kuadrohet dikush në pitje. Ushqimi tjetër për shpirtin është leximi i Kuranit, valla. Leximi i Kuranit famullart është ushqim pas namazit shumë i madh. Edhe mund del para namazit shumë i madh. Ushqim i preferuar dhe shumë i dobishëm është përshpirt. Po ka njerës ankesa që bojnë, nuk e kuptoj, nuk e kuptoj, zdi ta lexoj. Ka shumë ankesa rreth leximit të Kuranit. Vllai i dashur, nëse nuk dish ta lexosh, barem dëgjoj. Ndëgjimi është diçka si ushqim, jo si kur leximi, por prapë përsëri ndëgjimi është trupore, por kënaqësi do thotë se edhe ushqim për shpirt. Vllai i dashur, ai kemi obligimet ne. A koma jeton me hamendje? Pasi di komponentet i kemi, di komponentet kërkojnë ushqimin. Ja unë e ta tregoj ushqimin e shpirti. Edhe çka? Mundohu. Mundohu çka? Ti hapish ushqimin. Ta shankesën, nuk ka ankesa këtu. Sot kemi thot në internet, në mjetet e informimit, dhe thotë se shumë, kit Kurani dhe thotë se është në internet. Meri vokmirat për në vesh, vëndoj edhe çka, ndëgjo me orë, sa dush, sa kje ko. Edhe ajo është i dobishëm. Leximi o direkt, edhe me sy ta lexosh, shumë shpërblim ke, por ta lexosh vetë, më mirë është, nëse nuk ndëgjoj me vëndoj. Edhe pse nuk e kupton, a unë dhëtë ndjesh kënaqësi. Dhëtë ndjesh kënaqësi. Pse? Pse nuk fjallët e njeriu. Fjallët e njeriu të jemi duke parë vëlezër se sa njërës sot në botë mundohen të folin të vërtetën, për çdo kush mëndon se e thot të vërtetën, ajo është e pa vërtetë. Fjalet e Allahu, mani mend, nuk dështën asesin këtë botë, edhe botën tjetër. Ushqim, shumë i mirë. Çka?
është leximi i Kuranit, është adhurim. Është adhurim. Si shpejtësi edhe tjerët që mos bohem banal në i bezdisshëm në ligjrat, pasi që kaluam për afër 45 minuta. Do t'i treki ceki pak më shpejt. Edhe ushqimin tjetër që pak do të ndalem më shumë, ushqimi i shpirtit është çkimuaj i shenjtë të Ramazanit. Vllai i dash, e shif çfarë ushqimi ka dhënë Allahu xhaleshanuhu që ta ushqej shpirtin. A keni ndëgju dikundi? A keni ndëgju dikundi? Ose ata që më dëgjojnë edhe ata që do të më dëgjojnë më vonë. A keni ndëgju dikundi se ka medikament për shpirtin? Nëse u thot dikush se në filon vendin, kontinentin apo në filon qytetin ka një medikament që ushqen shpirtin. Jeni të bindur se nuk është e fjalë e vërtet. Medikament hap më i mirë, më i preferueshëm, më i dobishëm se agjërimi nuk ka vlerë. Që këtë muaj që e kemi, dhe të thote se këtë muaj që e kemi mundohun i të mbani ashtu si e lip agjerimi. Nëse ti pkutesh prej trupit, a e keni pa disa njerës e zverdhen në ftyr pse nuk kanë ushim. Mund në të qato momente, në qatë qast, bajmen, kur ti i e raskapitur, nuk ke fuqi trupore, çka bësh? E ushqej shpirt. Kur dhe ushqej shpirti, ti do të vije iftari pra përsëri do të balancohen. Vaj dashëm, se di e kupton, dhe do të se, bashkë në ato momente që ti i e i raskapitur, i e i raskapitur, në që ato momente që i shpirtin, që ti pra përsëri dhe të hash iftarin, shpirti e ka hongër ushqimin e vetë. A e shqipë vëlezër se qëfar medikamenti në ka dhënë krijuesi absolut? Ti dush dalish ma i menshëm se krijuesi absolut? Zdush të gjërësh? Kur jemi këtu të Ramazani, kur jemi këtu të Ramazani, vlezër, më jenë shtyllat e ushqimit të shqirtit. Si kemi ne 5 shtyllat e islamit, këto jenë shtyllat edhe të shqirtit. Pse? Shahadetin e thuash, është ushqim për shqirtit. Namazin thëmë, zekati po ashtu është shpirtore. Japi sadakan lëmoshën zekatin e ushqe shpirtin. Ta shka, ja dha edhe ki muaj i agjerimi që ka ardhen edhe ka ushqimin e vetë e ne është shumë i fuqishëm. Shumë i fuqishëm. Ramazani është shumë i fuqishëm. Morë, nuk është si kur namazin. Namazin është më i fuqishëm pasi që namazin e kemi të rëvitin. Ramazani një herë në vit në mirë, një mujë. Edhe, mirë po, është i fuqishëm. Jep fuqi të shpirti. Shifni, ti kura ke dhonë fuqin shpirtit, ti shumë i fortë dhe të bësh.
shumë i fortë do të jesh as vëllai i dashur. Nuk mund të depërtoje dikush që të të mashtron. Nuk mund të depërtoje djalli im shejtani që të depërtoje dhe që të të japë diçka që mos koncentrohesh diçka. Vllai i dashur dhe motra, mbajuni këtyn e receteve që unë sonte i plasova edhe i sqarova te ju. Inshallah janë të dobishëm për ne. Mundohuni ushqimin e shpirtit mos e prolongoni. Ushqimin e shpirtit sa më shpejt i jepjani, se do t'je shifni dobin trupit që e kje. Ka shumë. Duaja, lutja që e bën për hir të Allahum, edhe ajo është adhurim. Pse? Si dua nuk e shojmë. Ose i ngrim duart, ose e thujmë me gojë. O shushqim. Pse? Ke ankes. Anko është Allahu. Mirë po, nëse e bën duan si adhurim, më shpejt dhëtë pranohet të Allahu të jeshë. A si ankes, si kurse njeriu kur bën një lutje, një kërkes që e bën ndë një kompani, a do të shqirtohet ajo ankesa, nuk do të shqirtohet, varet prej atyre njerëzve. Ha? Varet prej atyre njerëzve. Mirë po, kur do ta bësh duan lutjen për hir të Allahut, edhe pak lot të lëshosh, ashtu do. Edhe ushqimi tjetër është edhe haxhi, vëllai i dashur. Ushqim edhe kjo është i madh. Mirë po, këtë nuk mund ta përjetoni derisa çka? Derisa shkojnë edhe do thotë se këtë gjëra nëse ne i praktikojmë jemi shumë të fortë, vëllai i dashur. Nuk lëmë si djalit mbi zotnon të ne. Për këtë nëse do të flas, pse do të flas? Se ki muaj i shejt të Ramazanit që kemi, do thotë se e trupi edhe shpirti kemi diçka në vetveten ton që janë disa sytje edhe të shejtanit, por kemi atë egon, pasionin, epshin e keqë që kemi, për këtë nëse na vinë koha do të flasim. Edhe ta shohim se me të vërtet sim atë egon, unin, pasionet, epshet që i kemi në vetë vetën tonë. Se dhe ato na mundojnë neve. Nëse tash ato 11 muaj do thotë se epshet tona na mbizotnojnë, tash bërëm të mundohëna epshet ti dopsim me anë të Ramazanit. Kjo është teme veçanë. Nëse vinë koha do të flasë edhe për këtë, nëse jo, atëherës do të shohim dhe një ligjrat tjetër që na kemi në disponim. Unë e vëlezër dhe motrat të nderuara do të ndërpres pasi që u bon pas 54 minut. Me vërtet jonë tema që duhet shtjelohen në mirë edhe për t'i kuptu, po mendoj se t'i qartë, mendoj se edhe interneti është përmirësua, se dje ishte i përmirësuar, edhe sot inshallah do të jetë i përmirësuar. Unë tash para se ta përfundoj do të hi të shoh diçka a ka pyetje dhe përgjigje. Nëse ka, edhe me ato do të vazhdoj diçka tregoj pa marr parasysh se çfarë pyetje janë. Unë tash do të hi të
shof dhe thote se pyetjet e vëllezërve dhe motrave që na kanë shkruajtur gjatë ligjratës. Kemi një pytër e një motër pytër. Kisha një pytje. Kemi dy orara të sëfirit dhe iftarit. Një që thëret muezini e zanin dhe një më heret orari në internet. Ka të marim për basë. E nderuara motër, më mirë është ezanin. Nëse ndëgjoni ezanin, më mirë është të çelni iftar me ezanin. Po ashtu edhe syfiri, nëse ka dikundi me ezan mirë, nëse nuk ka, atëherë do të shkojni me orarin ose me internetin që keni. Por syfirin, a për iftarin, mirë është të pritni ezanin edhe të çelni iftarin. Kjo më e mirë është. Edhe pse i kemi tash mjetet e informimit sakta i kemi, edhe këto janë sakta, mirë po pasi që ka xhami, në ato lagjet, thirën e zani, duhet të ndëgjëm e zanin e gjamës. Por tash e zanin e kje edhe në televizor. Edhe ati dhe thote se thirën e zani, mirë është gjdo herë, atje ku ka e zan që thirët e zani, mirë është qele tiftari me e zanin. Atje ku nuk ka, e dini orën, për shembull në bazë të internetit, ose diçka tjetër se mundet edhe disa kompani që i bëjnë do thotë se anutat mundohuni ta minjë atë mesataren prej atyre imsakieve që i kin. Imsakien e një muaj të Ramazanit bazon atë imsakien nëse thirën e zani, dëgjoj e zanin dhe qel iftarin. Po ashtu e njëjta është edhe me sifirin. Mendoj se i qartë ishëm motër e nderuar. Vëllezër të dashur dhe motër, ka përshëndetje normal, edhe ne i përshëndesim. Allahu Gjeleshanu hu ato lutje që i boni për mua edhe juve, Allahu Gjeleshanu hu shpërbleft me shpërblime që i ka lartë madhërija e ti. Unë tash do të ndahemi, por të tregoj se ditën e enjte do të jem në YouTube të një kompanije, do thotë se do të jem live parafërsisht, do thotë se prej orës 11 natës, do të thonë mbas taravijes, në orën 11 ditën ne jemi në do të jem drejt për drejt edhe në atë YouTube-n që më kanë thirrën. Kush ka dëshirë mundet ose ndoshta do ta publikoj edhe unë. Tash ju lë në mbrojtjen e Allahu Gjeleshanuhu. Allahu Gjeleshanuhu u bekoft kudo që jeni. Allahu Gjeleshanuhu lutjet, adhurimet, namazet që i kemi bo, agjerimin që e bëjmë për hir të Allahu Gjeleshanuhu, Allahu Gjeleshanuhu në i pranohë. Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kërkoj shumë falje, pasi që u bon edhe një orë.
Allahu u shpërbleft për durimin.